Reshjet e shiut kanë pushuar, por fushat në Torovic të Lezhës vazhdojnë të jenë të përmbytura. Hidrovori Baldrenit nuk ka kapacitet për të tërhequr ujin. Ndjen keq më u shpre. Unë kam 40 vjeç që jetoj në Torovic, edhe të kujtojmë kohën e Partisë Punës. Në ato situata që ishte Partia Punës, edhe për 2 ditë nuk ekzistonte një pikë ujë sipërfaqe të tokës. Është katastrofë, më thanë sot, me kushte teknologjike. Shumë më të përparume, shumë më të avancume. Me kënë kjo gjenje, në shala, në vend i kush dorë, pakte në vend zotit, mos të bjenë shi ma, që të pakte në thajet vetit. Nuk ka vunë skavatorën këtë vendër, alo, kanalin pjesën dhe me kam hame lekmija. Rrinë të hidrovorit, parku më skavatorat, tu nuk i fut kush net. Co ullojnë me nafta. Na mushim jahtat ati rusit, i mushim me naft palek, kush dhe skavatorat do një lamë shdo. Zera. A bëcëm son se nevojitet një hidrovori ri. Me pompa që të jenë të arritshme në këtë fush. Fermerët tonë se dhe këtë vite humbën grurin dhe jonxhën. Ata dhe bagëtit e tyre do të kenë vështirësi të ushqehen. Tres dilimi kom grur, të mytën besa, krejt. E tres dilimi jonxhë, qire ku e ka kullo të ljopë në vesë rrugës. Kena bukën e gojës me grunin, masë ne bliktoria me jonxhën, me barin, shpenzime, koti. Mjell, moskar, pakten, pakten, marë dikush me na pa, po një dam shpërblima, një diçka, qeveria du t'a bëjnë. Se dhe ne s'kena burime tjera, keq është kushti jonë ekonomik. Edhe këto që ishin hynë në tokë, po thuj se falimentuar. I bajthirë i pyrin në rrët, më të më rrinë zyrë, po në zyrë komisionin, shofin dame që e bo. Se e rrën votë të thuj, unë jam i majtë 100%, por do më bëjnë me kalun kratë kundërt. Drejtoria e bujqësisë nuk ka publikuar një raport për situatën aktuale të tokave që janë ende në ujë, ndërsa bilanci dëmeve nuk është llogaritur. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.